Jemi mbledhur këtu përsëri të vetëdijshëm se jemi të vetmit që kemi fuqinë, përvojën dhe kurajën për ta çuar deri në fund betejën tonë për ndryshim. Tanë e vërteta është që se kemi bërë këtë punë përbashkët apo jo? As për Tomorin, as për Kasemin, as për kandidatët e tjerë. Se kemi bërë për veten tonë. Shqiptarët na ndoqën sepse e besuan që ne po e bënim këtë për ta. Këtë betejë po e bënim për ta. Të vetëdijshëm që ne ishim e vetmja fuqi që mund t'i kundërvijeshim regjimit. Dhe shqiptarët kanë bindjen e thellë do të vazhdojnë të na ndjekin nëse japim garanci që betejën do ta vazhdojmë për ta. Por barra e përgjegjësisë, pa diskutim historike, bie mbi ne. Prandaj jo vetëm jam përjetësisht mirënjohës për këtë sakrificë të çdo demokrate dhe çdo demokratit Beratit, Skraparit, Poliçanit, Kuçovës, Urës Vajgurore të gjithë Shqipërisë. Por kështu ju siguroj se asnjë pikë djersë dhe mund nuk mund dhe nuk do të shkojë kot. Nga ky vetmohim dhe nga kjo sakrificë. Me përgjegjësinë më të madhe që na ka ngarkuar shqiptarët, përkundër gjithë kushteve të betejës 25 prillit, jam këtu t'ju kërkoj të vazhdojmë së bashku këtë përballje. I vetëdijshëm për të gjitha çka kemi arritur bashkë, pavarësisht asaj dhe atyre që kishim përballë, por po kështu të gatshëm për të pranuar, për të ndrequr gjithçka që duhet ndrequr, që është në dorën tonë për të ndrequr.